Renti Sina ka mundur të marrë këtë të premte titullin kampion për garat me makinë në finalen e zhvilluar në qytetin e Durrësit, por në eventin Rally Albania 2013 kanë marrë çmime për motorrat me 2 e 4 rota edhe Andrea Konstantino Eduard Djerak. Ne jemi gjithmonë me Explorer me vende të reja nëpër Shqipëri dhe gjithmonë off-road, jashtë rrugë, jo asfalt, dhe gjithmonë rrugët janë shumë të vështira. Nuk një makinë normale nuk mund të kalojë dot atje ku kalojmë ne. Po pjesët më të vështira ishim diku rreth Voskopojës, nga Voskopoja pastaj drejtim Durrësit që dolëm nëpër malet e Beratit, Gramshit, shumë e vështirë. Organizatori i Rally Albania, Edin Kasimati, pohoi se krahas garës, qëllimi i këtij eventi ndërkombëtar është njohja dhe promovimi i resurseve turistike dhe natyrës shqiptare. Gara e Rally Albania nisi nga Durrësi, ndërsa përgjatë një javë zhvilluan disa etapa nga veriu drejt jugut në rrugë malore e të pashkelura më parë. Ky aktivitet sportiv vjen për të 9-in vit radhazi në Shqipëri.